Kam djalin 8 vjeçar. Kisha në plan që ta bëj synet me datën 11 korrik, por kam dëgjuar që nuk bën me bëj synet në vitet çift. A do të pres pasi të mbush 9 vite, domethënë vitin 8? Pa, çfarë më bëj, alhamdulillah. Ja edhe këtë vallaj bilaj nuk ma merte menja se mund të ngjojsh edhe një herë. Kam dëgjuar thotë se nuk lejohet bëj synet në vitet çift. I bjerë që të falimentojnë këto doktorat që bënë synet në vitet çift, edhe në vitet tek kënë super ngarkes. Jo, kjo gjë nuk ka lidhe me fejnë e Zotit, po është nga gurra e gjërë e ignorancës tonë që shitet si fejnë për tregje.